por sot na vjen si meteor. Drita e meteort e Anita Bitrit ngrohet zëmrat e degëve dhe gjeteve të gjelbërta të pemës së shëndetshme të muzikës shqiptare. Dritë dhe mirësi Anita Bitri, se na ndërkombëtarizove muzikën shqiptare. Na ndrit për hero Anita jon. Pena Flori, jetë gjatë e dekat adash koleg dhe mik i nderuar Albert Xholi. Faleminderit. Në radhë para unë dua të falenderoj shtëpinë botuese Botart, që ka bërë një botim tepër cilësor. Kam botuar shumë libra, po një libër të tillë kaq luksos, kaq të bukur, kaq elegant, mund ta bënte vetëm Ylli Molla. Do të falenderoj Teatrin Petromark, që bëri këtë omazh kaq të bukur, kaq elegant, kaq domethënës dhe shprehës, që ditë ta bëjnë njerëzit vizionar. Për një herë razi, dua të falenderoj edhe gazetën Telegraf, e cila na ka dhënë hapësirat më të mëdha, edhe sot një dyfaqës, ashtu si para 20 ditësh një dyfaqës të dytë dhe të tretë, që emri i këtij libri dhe janë të Bitrit të marrë vendin që i takon. Unë do ta mbyll vetëm me 2 fjalë. Artisti ka 2 jetë, jetën e zakonshme, siç kemi edhe ne, por ka dhe atë jetën e vështirë, jetën e artit. Jetë e artit është ajo me bukura, me vështira, por që kalon në panabrithe të jashtëzakonshme. Dhe duhet të dini që rëndësia e jetës së njeriut nuk varet se sa jeton, po varet se çfarë gjurmësh ke lënë mbrapa. Dhe Anita ka lënë ato gjurmë që mund t'i lënë rrallë njerëz, ndaj dhe Zoti i merr parakohe në gjirin e vet. Së dyti, Balzaku ka thënë, njeriu që i përket adheut, i përket njerëzimit. Dhe Anita ishte nga këngëtaret më të spikatura, që jashtë adheut, këndoi për adheun, këndoi për Shqipërinë, këndoi për Vlorën, këndoi për njerëzimin, ndaj ajo do të jetë e pavdekshme. I përjetshëm kujtimi i Anita Bitrit. Ju faleminderit. Faleminderit profesor Xhami. Faleminderit zoti Albert. Faleminderit zotit profesor Vasiçuni. Faleminderit të gjithë juve pjesëmarrësve që ishit sot në këtë ditë omazh për të mrekullueshmen Anita Bitri. Ju faleminderit dhe qoftë për herë e kujtuar mes nesh. Ajo është gjithmonë e kujtuar sepse ka lënë pas një mrekulli, ka lënë pas një vokal kaq të bukur, ka lënë pas kaq shumë të mrekullueshme, sigurisht në bashkëpunim me shumë autorë, poetë dhe muzikantë. Ju faleminderit.